Truproja gati! Tu! Televizjata, shpërnder! Gjatë ceremonisë së pritjes të presidentit italian, u vure diçka që nuk shkoi nga ana organizative. Kështu pas paraqitjes së forcës nga Truproja e Nderit, nisi të ekzekutohet himni I Republikës Italiane, ndërkohë që dy presidentët po parakalonin para Truprojës së Nderit për të nderuar flamurit kombëtar. Ndërkohë, duke parë ceremoni të ngjashme në botë, himnet e dy vendeve në takim ekzekutohen kur presidentët janë në podiumin e nderit dhe pastaj kalohet në revistë Truproja e nderit. Le të ndjekim një pritje zyrtare të presidentit turk Erdogan për ish presidentën kroate Kitarović. Görüşürüz, hazırdır ekstras!